Ushtria e Izraelit ka lançuar një ofensivë ajrore në rripin e Gazës duke bombarduar së paku 50 caqe. Ushtria tha se sulmet me bomba ishin pjesë e fushatës me emrin operacionin mbrojtja kufitare, në shënjestër të cilit janë militantët e Hamasit që hedhin raketa brenda Izraelit. Gjithë këtyre sulmeve, Izraelit janë plagosur 17 vet. Izraeli po ashtu ka njoftuar se i ka bërë thirrje qindra rezervistëve dhe që është në përgatitje për mobilizimin e 1500 vetëve. Më herët militantët e Hamasit kanë hedhur raketa nga rripi i Gazës në Izrael. Presidenti amerikan Barack Obama në një shkrim në një gazetë izraelite u ka bërë thirrje të dy palëve që të përmbahen.